është zhvilluar këtë dhënë. Mbledhja radhës e drejtuesve të institucioneve vendore e qendrore në nivel vendor në Bulqizë, me përfaqësues të prefekturës tipër. Në këtë mbledhje, drejtuesit e institucioneve dhe përfaqësues të tyre raportuan realizimin e detyrave për muajin e çopolën pas tek sekretaria e prefektit të Qarkullibër, Donika Hysenaj. Në fjalën e saj, Hysena e kërkoi nga të gjithë pranishmit që të raportonin për realizimin dhe mos realizimin e të gjitha detyrave të lëna nga mbledhja e kaluar, ndërsa kërkoi me insistim që shërbimet ndaj qytetarëve të mos kenë burokraci. Ndërkohë, një ndër problemet që u diskutua në këtë mbledhje ishte ai i aksidenteve në punë, kryesisht në galeritë nën tokës. Inspektoriati shtrejtërori punës paraqiti si problem mungesën e transparencës nga subjektet minerare. Po ashtu, një tjetër problematik ishte ajo e mungesës së mjekve të familjes në shumë zona të Bulqizës, të cilët kanë krijuar një problematik të shtuar për komunitetin. Pas këtyre diskutimeve, drejtuesit e institucioneve shprehen edhe planin e realizimit të objektivave për muajin e ardhshëm, realizimet e të cilave do të pasqyrohen në mbledhjen e radhës.